Sot është e enjte, java e 20 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Ndalem e mendoj një moment për praninë e fshehur të hyjit në sende, në elemente, duke bërë që ato të ekzistojnë, në bim, duke udhëruar jetën, në kafsh, duke u dhënë që të ndjejnë, dhe më në fund në mua, sepse mi jep të gjitha këto dhe më shumë, më bën tempull, vendbanim të shpirtit të shenjtë. Kur e ndjej veten të robruar, dhe kur gjithçka më të ndosë, më ngarkon. Madje edhe atëherë kur rrezet e diellit nuk arrijnë në vendin ku ndodhem. Edhe atëherë në heshtjen e heshtjes, shpirti im është i lirë dhe i papenguar. Në këtë liri të shpirtit, po të drejtohem ty. Bëj, o Zot, që gjithmonë të jem e vedishme dhe mirënjose për të gjitha të mirat që mi ke bërë. Këtë bekim të ndaj gjithmonë me të tjerët. Hyj i flet se cilit prej nesh personalisht. Duhet ashtu ta dëgjoj, në mënyrë që ta ndjej çfarë dëshiron të më thot. E dëgjoj tekstin me mend e zemër. Nga Ungjilli shenjt sipas Mateut. Kapitulli i 22, rreth 1 deri 14. Jezusi filloi prap të flas në shëmbulltyra. Thoshte: Mbretëria e qiellit është e ngjashme me mbretin që bëri dasm për djalin e vet. Mbreti dërgoi shërbëtorët e vet për të grishur të ftuarit në dasm. Por ata nuk deshën të vinë. Dërgoi përsëri shërbëtor të tjerë duke thënë: Thuajini të ftuarve, gostinë kam gati. I preva demat e mi e bagtit e majura. Gjithçka është gati, ejani në dasm. Por ata nuk javun veshin e shkuan, kush në arën e vet e kush në tregti të vet. Të tjerët pastaj i zun shërbëtorët e ti, i munduan e i vran. Për këtë pun, mbreti u zemrua, dërgoj ushtrin e vet, i vrau ata gjaksor dhe e dogji qytetin e tyre. Atëheru tha shërbëtorve të vetë: Dasma një mend është gati, por të ftuarit nuk qenë të denjë. Shkoni pra në udhë kryqe, e këdo që të gjeni, thireni në dasmë. Shërbëtorët dollën në për udhë
dhe i sollën të gjitha ata që gjetën, të mirë e të këqi. Kështu salloni i dasmës u mbush me të ftuar. Atëherë hyri edhe mbreti për t'i parë të ftuarit. Vuri re aty njërin që se kishte veshur petkun e dasmës. I tha, mik, si hyrë këtu pa pasur petkun e dasmës, ai se që i ligojën. Atëherë mbreti u tha shërbëtorve, lidheni këmbësh e duarsh e hidheni jashtë në errësirë, ku do të jetë vaj e kërcëllim dhëmbësh, sepse shumë janë të grishur, por pak janë të zgjedhur. Mund të duket si shumë kohë më parë tani, por si u ndjeve herën e fundit, kur e ke marrë një ftesë për një ndejë me miq. I emocionuar, i kënaqur, i vlerësuar, i bekuar. Ndoshta ke qenë në ankth, ose i shqetësuar. A ke shkuar, a i e përgjigjur ftesës? Si ndihesh për idenë se je i ftuar në një banket qjellor? I ftuar në mbretërinë e qjellit. Të gjithë janë të ftuar në banketin qiellor, por shumë e refuzojnë ftesën ose nuk arrijnë ta pranojnë atë. Çka do të thotë për ty ftesa për në mbretërinë e qiejve? Dhe si ua komunikon këtë të tjerëve? Kur ta dëgjosh përsëri pjesën e ungjillit, shih a mund ta ndjesh zhgënjimin e mbretit, kur ftesa e tij nuk merret seriozisht. Nga ungjilli i shenjtë sipas Mateut. Kapitulli i 22, rreth 71 deri 14. Jezusi filloi prap të flasë në shëmbulltyra. Thoshte: mbretëria e qiellit është e ngjashme me mbretin që bëri dasmë për djalin e vet. Mbreti dërgoi shërbëtorët e vet
për të grishur të ftuarit në dasm. Por ata nuk deshën të vinë. Dërgoj për sëri shërbëtor të tjerë duke thënë: "Thuajini të ftuarve, gostin e kam gati, i preva demat e mi e baktit e majura. Gjithë shka është gati, e jani në dasm." Por ata nuk javun veshin e shkuan, kush në arën e vet e kush në tregti të vet. Të tjerët pastaj i zun shërbëtorët e ti, i munduan e i vran. Për këtë pun, mbreti u zemrua, dërgoj ushtrin e vet, i vrau ata gjaksor dhe e dogji qytetin e tyre. Atëherë u tha shërbëtorve të vet: "Dasma një mend është gati, por të ftuarit nuk qenë të denjë. Shkoni pra në udhë kryqe, e këdo që të gjeni, thireni në dasm." Shërbëtorët dollën në për udhë dhe i solën të gjitha ata që gjetën, të mirë e të këqi. Kështu saloni i dasmës u mbush me të ftuar. Atëherë hyri edhe mbreti për t'i parë të ftuarit. Vuri re aty njërin që se kishte veshur petkun e dasmës. I tha: "Mik, si hyrë këtu pa pasur petkun e dasmës?" Ai se qeli gojën. Atëherë mbreti u tha shërbëtorve: "Lidheni këmbësh e duarsh e hidheni jashtë në errësir, ku do të jetë vaj e kërcëllim dhëmbësh, sepse shumë janë të grishur, por pak janë të zgjedhur." Historia e njerëzimit është një histori e ftesave të refuzuara nga Zoti. Kjo gjithashtu mund të jetë e vërtet për mua. A mund të bisedosh me Zotin për ato që ai të fton dhe si do t'i përgjigjesh? Po të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara vetëm me ty.
ndoshta mund të dalloj veten në mesin e atyre musafirëve të ftuar, të cilët gjenin arsye për të mos thënë po. Ka pasur momente kur nuk i kam kushtuar vëmendje kujdesit të hyjit ndaj meje. Ja ku jam këtu, jo për shkak të punëve apo marrëveshjeve të mia, por i përgjigjem këmbngulje së hyjit. Zoti gjithmonë më kërkon, kurse unë di të jem e përqendruar në vetën time. Më ndihmo, Zot, që ta respektoj fjalën tënde, që ta vërej kur më flet, që ta pranoj porosin për zemrën time, dhe të përgjigjem denjësisht kur më fton. Ati yn që je në qiell, u shenjtroft emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.